pro kundër abstenim miratohet. Të deputetëve të parlamentit dhe shumë shpejt ju do shifni në këmbë mbar Shqipërinë në mosbindje civile ndaj. Po çu po thoni mosbindje civile ligjet po votojnë parlament. A nëse quhet votim ai vetëm votim nuk është. Kjo është ky është asgjësimi i parlamentit. Në këtë moment nuk kemi parasnjë akt opozitës për të goditur ligjërisht ligjet që janë votuar. Asgjësimi i parlamentit asgjësi në një sistem monist. Opozita ka vetëm një mision, qëndres, qëndres dhe vetëm qëndres. Mos bindje civile. Ajo dhe çdo akt merret me vendim nga opozita atëherë kur ajo e konsideron më të nevojshme dhe më eficiente. Djerë tani, ju e pat, zëri saj ushtoi në mbar botën, a ju zotëria që shkoj mori atë që i dha Elisës, pra e kuptoni vetë ju se s'mund ta them atë fjalë, sepse është bërë tani i përçmuari i Europës, i përçmuari i komunitetit ndërkombëtar, e ka marrë vesh e gjithë Europa se ky nuk pranon, blokon parlamentin për të mbrojtur vjedhjet e të mërshme që ka kryer së bashku me familjarët e tij. Është informuar mbar opinioni botëror se Edi Rama nuk lejon komisionet hetimor parlamentar sepse është i involvuar, është i përfshir në afera që shkojnë miliarda euro vjedhje nga ai dhe klani i tij. E ka mësuar tashmë mbar çdo shqiptar se për Edi Ramën nuk ekziston asnjë institucion në këtë shtet përveç pushtetit të tij personal dhe karrigës tij për të mbrojtur strikt interesat e familjes dhe soj e sorollopit të vet. Ndaj dhe siç e pan shqiptarët në Bruksel i than bëj klonin se s'ka ngel gjë tjetër për të bërë, sepse ato që kërkon Brukseli ky nuk i zbaton, nuk i pranon. Ky ka përparësi pasurimin e tij të i pangopur në vjedhjet, abuzimet dhe shpërdorimet. Si që shifni pra, opozita realizoi me sukses të plot. Edhe sot këtë ditë, misionin, kjo ditë shënon, ndarjen përfundimtare nga parlamenti parasotshëm, mbasi narkomazhëranca voton nenin e heqjes së përkohshme të mandatit të deputetit, nen i cili e bën vendin pa opozit. Zoti Berisha, ju thatë që do ketë mosbindje civile edhe tek qytetarët. A keni plan konkret për protestat? Që kemi plan konkret dhe ajo do të ndodhë, dhe ne gjerë në përmbysjen e këtij regjimi nuk nërpresim rezistencën tonë. Betejën tonë. Janë opsion, janë të gjitha në diskutim. Nuk kemi akoma një vendim që t'ja komunikojnë, po do e merrni vesh. E pat ju nga u futën ata. E pat në parlamentin këta. Këta hynë si jaj dutë në parlament, por kjo është e pa imaginushme. Neni 2, pro kundër abstenim miratohet, neni 3, pro kundër abstenim miratohet.